Jenë krenar që partia agrare dhe metaliste me Zotin Agron Duka ka projekte konkrete për ju, ka projekte konkrete për qytetin, për fshatin, aty ku punohet, aty ku konsumohet, dhe mbi të gjitha për ambientin tonë të përbashkët, përqafoni këtë parti, mbështetini fort, bëhuni aktivistë të zellshëm, duke qenë të sigurt që mbështesni veten tuaj, familjen tuaj dhe të ardhmen më të mirë që meritojmë të gjithë ne.